Dy komisioner të qendrës së votimit në fshatin Dragush, komuna Dajç në Lezhë janë arrestuar gjatë paraditës së të shtunës, pasi duhet të kryen dënimin me 8 muaj burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe deformimit të rezultatit të zgjedhjeve vendore të 8 maj 2011. Në prangat e policisë së Lezhës janë vënë Gentian Kovaçi, 30 vjeç, dhe Lulzim Paloka, 27 vjeç. Ata u shpallën fajtor për falsifikim të nënshkrimit të votuesve dhe numrat e kartave të identitetit e pasaportave për personat të cilët ditën e zgjedhjeve nuk ndodheshin në Shqipëri. Më 8 maj 2011, në komunën Dajç, garonin dy kandidat për kryetar komune, Rok Roku i koalicionit Alianca për të Ardhmen dhe Gjergj Doçi i koalicionit të Majt Alianca për Qytetarin. Në përfundim të zgjedhjeve është vendosur shpallja si fituese Gjergj Doçit i Aleancës për Qytetarin. Nga ana e Rok Rokut u paraqit një kallëzim penal, sipas të cilit në qendrën e votimit të fshatit Dragush kanë votuar 264 votues nga 300 votues. Nga verifikimet që kishte bërë vet kandidati Rok Roku, rezultonte se një numër më i madh personash, rreth 66, ishin emigrantë dhe nuk ndodheshin fare në Shqipëri më 8 maj 2011, por rezultonin se kishin votuar. Në bazë të një akti ekspertimi, rezultoi se në listën përfundimtare të zgjedhësve, 109 nënshkrime janë bërë nga i njëjti person, gjithsej u dënuan 8 komisionerë.